shkruan Laert Skiroi. Emigranti i Tiranës që është larguar nga vendi që në vitin 1992 vjen rrallë në vendin e tij, por çdo sekond i ka veshët këtu. Letra e fundit niste me tonë thuajse urdhëruese. Pse nuk e bëni gazbardin kryetar të PD-s? Këta emigrantët që kur u larguan, na quajnë të vegjël ne që mbetëm këtu. Të vegjël sepse fillimisht ata nisën të jetojnë më mirë thuajse në bollok, sipas nesh. Pastaj ata nuk e ndryshuan dot qasjen. Ne jemi më të vegjël e mund t'na urdhërojnë edhe për të vënë gazbardhin në krye. Shkruan frazën e parë. Po lexoj në internet dhe më erdhi një mendim. Pse nuk zgjedhin gazbardhin demokratët? Fillimisht urdhëroria e emigrantit të duket një bezdim vete, por pas pak sjell argumente. Kush sjell argumente? Ky nuk është urdhërues koti. Argumenti i parë që solli emigranti. Zgjidheni se këtu syrizja një të tillë ka vënë në krye. Ja në mod duket. Tu ju dali punë re ju analistëve se këtu harruan të vjetrit. Në fakt, është e dyta herë që Syriza zgjedh një djalë të ri të panjohur në krye. Për këtë model e ka fjalën emigranti që bardhi, si ai i Syrizës, është një djalë bezdisës, pa frerë, që bën çfarë i thot mendja. Emigranti na e sjell modelin nga Greqia, madje thot se ju analistëve do t'u dal punë, duke nënkuptuar se edhe gazi është energjike, nuk e kap dot as me gjethe fiku. Ja edhe portreti më i hollësishëm që i bën emigranti shqiptar atij kryetarit në Athinë. Sa hap televizori në mëngjes me këtë të riun merren. Ku shkon, ça flet, ku banon, ku e bëri dasmën, rare hat lufta politike. E solli Amerika. Në zgjedhjet e ardhshme mund sidhet edhe kryeministër. I zgjidhi problemet Greqia për të ardhmen. Dishni dhe ju këtë rrugë se do bini rehat. Gazbardhi duhet aty se në ças do harrohet çdo gjë. Një gallat e madhe kjo botë, po shkon për lesh. Emigranti nuk e fshet dot distancën që ka nga kohët moderne, ku lider të rinjë të shkathët ngjiten në krye të shteteve. Frimanti amerikane që ndihet në Athinë e bën që të thot edhe se Amerika e solli, por ndërkohë shpreh një simpati të fshet. Emigranti ka shpresë se me ardhjen e modelit të ri në krye të PD-s, punët bëhen më mirë si për PD-n edhe për vetë Shqipërinë. Një gjë të mbetet në mend, emigrantët guxojnë ta krahasojnë Greqinë me Shqipërinë, që ata thonë se është mbrapa Greqisë. I duan liderët politik të një llojit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.